këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Shumë njerëz thonë që dhimbja e veshit është një nga llojet më të rënda të dhimbjes. Fatmirësisht, përveç se ilaçeve dhe barnave të ndryshme, ekzistojnë dhe ilaçe natyrore të cilat lehtësojnë shumë shpejt dhimbjen. Së pari, hudhra. Ajo çfarë duhet të bëni është të nxehni një thelb hudhre në vaj ulliri. Lëreni të vlohet. Duhet të jetë ngrohtë por jo shumë. Vajin derdhni më pas në vesh dhe lëreni të qëndrojë 5 deri në 10 minuta. Pastaj ktheni kokën në anën tjetër që vaji të dalë dhe gjatë kësaj përdorni fash ose pestcet ose diçka që të thith vajin. Kurse si, mos e vini hudhën të gjallë në vesh, sepse mund të nxis irritimin e lëkurës. Një mënyrë tjetër është përdorimi I kanellës. Përzieni pak kanellë me vaj ulliri dhe pastaj nxeheni. Pasi të nxehet, largojeni nga zjarri dhe lëreni të ftohet derisa të bëhet e vakët. Kulloni përzierjen dhe vajin e vendosni në vesh. Lëreni të veprojë 5 deri në 10 minuta. Dhe së treti, bar veshi. Si që ka emërtuar shumë mirë edhe populli, barveshi është bima e cila me shekuj përdoret për shërimin e inflamacioneve të ndryshme. Merrni disa gjethe të kësaj bime, prieni dhe shtrydhni lëngun në vesh. Lëreni të veprojë disa minuta. Në këtë mënyrë, dhimbja do të reduktohet. Lëngun e barit të veshit mund të nxehni që ta keni sa më të përshtatshëm. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.